Të qenurit pjesë e parkut kombëtar të Shebenitja Blanic, pa dyshim që i ka rritur premisat e zonës së Plevës për zhvillimin e ekonomisë duke shfrytzuar resurset turistike. Dhe pse kjo zonë është shumë e pasur me bukuri të pashoqe, vetëm tani kanë filluar investimet e para. Stëbleva është pjesë e projektit të investimeve të qeverisë shqiptare 100 fshatrat, dhe kjo tashmë ka filluar të japi frytet e para. Aktualisht ka përfunduar investimin në dy bujtinat e para, të cilat do t'ju japin mundësinë të gjithë vizitorve të shkojnë të shijojnë këtë vend, sidomos në këtë periudhë të vitit, ku pamja që ofrohet është thuajse magjike. Për banorët, por edhe për ata të cilët po investojnë në këtë zonë, problem mbetet infrastruktura rrugore, e cila është pengesa kryesore për investimet në këtë vend. Problemi është problemi i rrugës, se problemet tjera nuk kemi, tash sa kemi fillu bujtinat, i kemi bënë ja dy bujtina në fshat, që produktet i kemi bio me fjalë të gjitha. Dhe problemi këtu është kryesor rruga, ose turist kemi pasur, Gjerman, Austriak, Polak, ja para 2-3 ditës kemi pas 2 Gjerman me fjalë. Edhe turist edhe nga fshatarat tonë që jetojnë Tiranë, i kanë frekuentuar. Klima që është me fjalë dhe mjedisi është shumë tërheqës, pyjet janë dhe bjeshkët i kemi shumë të bukura. Tani, kjo zonë është ndër zonat më të bukura të këtij territori, më thjesht gati në rrethin e Librazhdit, ndoshta edhe pak më tepër, është ndër zonat më të bukura për sa i përket pyjeve, kulloteve alpine që ka, resurseve për turizmin malor dhe dimror. Dhe ne si komunitet kemi lobuar prej shumë vitesh në këtë fushë. Dhe përfundimisht arritëm me fjalë që Stëbleva të futet në 100 fshatrat turistik. Këtu ka shumë ndërtime të reja, shumë ndërtime të bukra, duke filluar nga kjo ndërtesë që jemi këtu, edhe shumë ndërtesa të bukra që janë ndërtuar në fshat me kontributin e banorëve dhe biznesmenëve Stëblevas, të cilët janë të gatshëm për të pritur turistët të huaj dhe vendas. Aktualisht ne kemi një fluks ardhjesh vizitor të huaj dhe vendas, duke filluar që nga qendra vizitorve që kemi në Stëblevës, në qendra në Fushë Studen, edhe në pesë ndërtesat të reja që janë bërë kastile për këtë punë që e ka bërë një banori fshatit, ja, që së shpejti do të futen në funksion, plus edhe këto ndërtesa që aktualisht janë në funksion, me fjalë. Dhe ne kemi gati në numrin e vizitorve tu i dhe vendas, si gjatë dëmirit edhe verës, gati janë po një lloj, me fjalë. Nuk është problemi që vetëm në verë këtu ka ardhje, por dimri është akoma më i bukur. Kësaj zone fillimisht i mungon infrastruktura. Për arsye se ne shohim që këta vizitorë që vinë në fillim, kënaqen dhe vinë moment që bëjnë një tërheqje. Domosdoshmërisht duhet rruga kryesore, duhet të asfaltohet që të ketë ardhje të shumët. Por rreth kësaj, edhe shteti duhet të japë subvencione që ta zhvilloj më tej. Nuk duhet ta lej vetëm në iniciativën e lirë të biznesmenëve dhe të njerëzve të Stëblevës. Kam lidhje shpirtërore në këtë zonë. Më pëlqen klima vazhdimisht. Kam ardhur në moshën e hershme dhe vazhdoj, jam pensionist. Ju nga vini? Nga Korsha. E viziton në shpesh? Shpesh. Kam me çadër, kam qëndruar, me rolot, me nga më të ndryshme që i pështatën për të jetuar. Ndjen keq është e paraur, po
me sa kam mbredhur, unë është një zonat më të bukura të Shqipëris. Një nga zonat më të bukura të Shqipëris. Me hotel, me kushte, me gjithat mirat. Po, infrastruktura, rruga, automobilistike, këtu, Elbasani, Librazhi, më ndëzhi shumë shpet. Bi, edhe për fund javë më nda shfrytëzoj. Plus edhe në periudhë gjatë, është, për mua ka është klim shumë e mirë dhe unë ndofta mund të kem 10 vite që gjatë jetës time që i kam kaluar pushimet këtu. Por ata që i mbeten besnikë kësaj zone janë turistët dhe sidomos ata të huaj. Takojmë një gazetar gjerman dhe një familje nga Austria, të cilët janë të mrekulluar me pamjen, por që shprehen se duhet të kishte më shumë investime në bujtina apo hotele për të qëndruar më gjatë. I came by good luck because I read in a German. Un kam qëndruar 7 ditë në hotel të vogël të zonës, i cili është një vend shumë i këndshëm. Ndërkohë tani po qëndroj në qendrën mikpritëse të Vurstutenit. Njerëzit janë shumë të këndshëm dhe po ashtu natyra është e mrekullueshme. Kam vizituar shumë vende të ndryshme në botë, por ky peizazh këtu nuk gjendet askund. Më pëlqen shumë kultura në ferma. Ktu pjesa më e madhe e punës bëhet me dorë. Për mua nuk është shumë problem mungesa e bujtinave, pasi unë shijoj natyrën ashtu siç është. Vom Ranger Elton and from all people are very nice. It's wonderful here. I'm from Austria and it's very beautiful here. How many days do you have here? We have about 5 days and we're biking in the woods. Do you like it? Ne vim nga Austria, këtu është një vend shumë i bukur. Kemi 5 ditë që qëndrojmë këtu dhe kemi shijuar çdo vend duke shëtitur me biciklet. Është fantastike. Njerëzit janë shumë mikpritës. Është shumë ndryshe nga Austria. Do të na pëlqente të riktheheshim sërish. Unë do të flasë me miqtë e mi dhe do t'ju rekomandoj këtë vend. Por ky vend nuk ofron vetëm peizazhe të mrekullueshme, por edhe mundësi të tjera për të ushtruar sporte të ndryshme, si ciklizmi, xhiro me motorra, camping etj. Atëherë numri i turistëve krahasuar me vitet e para është në rritje. Kemi turistë nga gjithë qytetet e botës e Evropës, nga Gjermania kryesisht, Zvicra, Italia dhe shumë shtetet e tjera. Krahasuar me, si që thash, me numrin e turistëve vitin e kaluar, ishte në rritje. Të më shumë pëlqen të eksplorojnë natyrën që ofron parku kombëtar Shebenike Vllanicë. E këtë vend ofrove mundësi për të zhvilluar edhe sportet e ndryshme? Po, zhvillohen ciklizëm, motora, camping që flenë një natë të ofrojnë camping në për zonat ndryshme, dhe hecje në për pyjet, në për shtigjet që kemi shtruar në administrata e parku, hecje këmësorësh, ciklizmi, si që thashë. E zje sportet e natyres. Turizmi këtu është ende duke u zhvilluar në mënyrë spontane, ndërtimi rrugëve si dhe bukurit natyrore të cilat shtojnë ambicien për ta kthyer atë në një nga bizneset më fitimprurëse për banoret e Steblevës. Stebleva ndodhet rreth 45 km nga qyteti i Librazhdit dhe përbëhet nga 7 fshatra. Me një popullsi autoktone dikur një nga zonat më të populluara të Trevës Verilindore të vëndit, kjo zonë vazhdon të ruaj traditat dhe një ndër to është ajo e mikpritjes për të gjithë.